Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Drama më e re e showbizit vendor është ajo mes Dafina Zeqirit, Sara Hoqës dhe Ledri Vulës. Ky i fundit ka reaguar pasi situatat mes partnerës së tij dhe ishit ka degraduar në rrjetet sociale. Reperi pas kësaj përplasje mes tyre nuk ishte më si të mbante Dafinën, që po e mbante edhe pasi ajo largoi atë dhe Sarën në rrjetet sociale. Ai i ka bërë unfollow në Instagram dhe tashmë askush nuk ndiqet mes tyre.